Jo për Elin, rëfshimi, s'do fol për Mojsinu, s'do fol për Elin. Ne, tash, a dani me fole me qesh për atë braziliane që ki kanë tja, po dhe me fillu Po sharë, pra, qa po mi po bani fola për për të Mojsinu, unë me Elin, po se du si ke ti nuk po flisja. Okej, mos fol për atë, për Mojsin fol që dush, se s'ma dhim për Mojsin. Se më ka shoh disa herë pa i bë gjaj. Por të ka shat dheri se s'është e pramram, s'është e kurve, bagje dhe që s'është e pramram te. Ja kam thonë edhe Ka unë, po me në gjana, gjithë Shqipërinë o Ela. Okej, unë nuk kam qef me shoh këtu, unë ja kam thonë gjonat, ja kam Okej. gjonat. Po të ka bo me në gjithë Shqipërinë të të thanë e plak shkërdhata e plak kurv. Ka bo me në gjithë Shqipërinë që të ka thonë Eli pramram ty. Atëherë, me gjithë Shqipërinë, a bo, por nuk është se po e kam frikë, ti thjesht më kanë thonë do njerëz që kena tashu, el, a kupton? Okej, po them, edhe një herë, të ka bo me në gjithë Shqipërinë, Ja ka kam pa me thonë në... që kam pas më me thonë, ja kam thonë me videon. Okej, Ela, unë s'po them, gjë gjë. Ja kam thonë edhe në Unë live. e, nuk du me të pa ty në Sharmelin, sepse jeni të për një zonë dhe ti nuk du me të bu siklet, ta kam thonë dhe në privat, që ti s'du me të bu siklet. Dakor? Kam thonë dhe mos e fut klap, atë kam thonë dhe mos e fut klap me mus për dhe sa gjendje që është une. Ata kam thonë dhe në privat. Nejtesh, na ishim të fol për ato brazilianet. Pse ka lënë mua Edhe unë tash i ngja motrës Fajrin edhe motrës të Mojsi Dodës, nuk e përmena Elin fare. Okej. A i ngjan motrës Fajrit veç. Po pra, po njëra i ngja, tani si thu ti mos e përmeni Elin, unë njëra i ngja dhe grus të Elit njëra. No, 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 tash, ej. Për zotin po, rëp, që ka me ta shit, ka me shit nesër me video, një si i ngja grus të Elit parupit, të ma mërngoj. Ne, Ika, Klajdi, nuk, me gja, unë hyra me boj fjegallat, jo me hy me të lloj Po muhabet. jo, ore hyra, po unë po flisja për ti dërkan. Mirë, okej, ti qef, se lloj ke pitesh, lloj thu si mas qefi. Unë Jo, thash, unë jo, se përmena ato Kur ty fare. në bash, nuk ka punë frikë në si gja. Thjesht kur ty në bash, se më kanë thonë do njerëz që O Ela, unë nuk Tash e kur ty në përmena. bash, flasim për gjëra të tjera. Ti ke bëllë burr gjithë ditën më marr me gjëra të tjera. Në kur ty në bash, flasim për Prit për pak. ballat. Gjo pak më, gjo. Nuk ka punë Gjo kështu. pak më. Unë, gjo pak më Ela. Unë as nuk e përmena Elin E fare. përmene të shumë. Prit e se përmena. Përmene dhe e përmene. A e cë burr bëni fjegallat tash. Flasim me Jo, qesh. e përmene ti, e përmena, unë përmena Mojsin dhe, unë përmena Mojsin shurrën edhe fare rëpshimi, nuk e përmena ata prit tepër, mos e du si këtë ti, se përmena tjepër, ti e përmena, është shoqe, Jo, jo po unë. thash mos përmene, mos kaloma gjatë, thash. Kaq. Po pra, unë isha të fol për unë isha të fol për Mojsin, për Mojsin dhe për Fajrin. Edhe kur më thu ti mu kam shoqërit për bashkët, a kupton? Më duket ndryshim tjetër, se të kesh Mojsit, kesh ti shoqërit për bashkët, me Mojsin që ka thonë. Mojsin ata bën që dush s'ma dhin hiq për ato. Për zotin. Pra, mu s'ma dhin hiq për asnjë, ta them sinqerisht, se në fund fundit asnjë s'më ka bua mirë për atyne. Por, me që më kanë kam atë shoqërinë për bashkët, që më bëne që më ma shumë, po tham, mos ta përmendi më tem, të rrimë të bëjmë gallatën e di si kena fol gjithmonë, pa i përmend ato, atë sherra ato gjana. Kaq. Thash flasim me qeshim i fije për këto braziliane që ke janë, ditë bëjmë i fije gallata dhe kaq. Ore, dhe njerë, unë s'ti përmena, po unë ja shkërdhej robt edhe El Parupit, edhe Mojsis, edhe Fajrit. Të treve ja u shi robt. Unë s'ti përmena atone për mos të du si këtë ty. Po ti tani, Unë përmend e lutem Ti tani, unë përmend. O Klajdi, një gjë. jo, Po jo, Ojla, i për... qeshim, Jo, unë jo. për këto lloj gjanash se mu kanë stresu shumë i këto lloj gjanash. Sharja, me sharje, te, ju, u, shumë më kanë stresu, në më të fije ma qetësin punët e mia. Nuk kam frikë, as kam, se bo me pos frikë, unë nuk i kisha thonë gjana trosh si i kam thonë e video që kam bëhet gjithë s'ma dhin, se frikë s'kam, se si kam kuj gjë Po për. tani si mund të thush Ela, kam shoqërit për bashkët gjë pak mund, se unë e ty, një sekundë. pak. Dena të pillit non ston e Eli, ti magare i bacës. Pillit motrës Gjë tonë. pak mu Ela. Okej? Ato piçkës motrës të non ston e din. Besqir Mutit, kush këtë gjanat mia seksuale, ti publikojnë qysh i tash fill, mas më qani trapin mu, mu të shkërdhyma. Një mut, askush s'dina Atëherë, si Suela. të mos i gjanë për me marrë turpun që me pas. I se pa qi rob ku i ke, Atëherë, mos gjë përmend pa atë qifsha tonë rob ku i ke, mos e përmend ato emër qifsha familjen ku e ke. Se kështu jeni ju zhulaqat e mutit. Kush atë Se s'guxon ma hiç një. Tani ai të pak e live jam të shkruaj tani ke unë a ke ti? Ja, ja, ka ti, ka ti atë A ke ti a ke unë se s'jam të pas gjë se jam ta për ti. Ke ti a ke unë të shkruaj tani. Ka ti, ka ti. Cili është? Një i magari që i bacës Haziz, bys shirë muti, qif sharo për i ke mos përmend emra. Më të shkruaj. Për sekund. Tani dhe një herë. Po si se ti ke me Eli shoqërit, keni shoqërit për bashkët. Atëherë kur Eli shante. Prit, prit, bë ma bet, nuk pa e shaj tani, prit, nuk pa e shaj tani. Tani, po bë ma bet. Kur Eli kishte shoqërit për bashkët me ty, dhe me thanë, kur Fajri thoshte gjërat më të turpshme për ty, me urdhrin e atij, As une që kena qenë zënë njëherë, pa e kupton, kur si kam thënë, kam shajt ti pak personalisht, Kur s'më ke për një shajt? koment, po kurrën e kurrës nuk i kam thënë atë gjë, nëse dija me thënë dhe unë, o Ela, di me shpif dhe unë gjëra që është turp mi Ja, thënë. për zotin ja, jena të zonë për i këtë shkuptim, ama s'më ke ofendu Po, për më djali, më po ke unë ofendu kur mu s'kam që ke fol pa ti bërë. gjana që edhe unë për shembull nga i nati ta themi gjanë se aty të preken ty, nëse të me prek një njeri, a kupton? Nëse do me thy një njeri shpirtërisht, i thu vetëm që ato që të ka thënë Fajri me urdhrin e Parupit. Atëherë me që keni dalë shoqërit për bashkët. Kur ishte shoqëria për bashkët, kur Fajri me urdhrin e Parupit thoshte gjërat më të ndyra që asnjë shqiptar nuk i thot për nanën dhe për fëmijën e vet. Nuk e Zotin thot zonë askush. më të ndyra se kam thënë, bësh mi u pa bo zi se të sha. Ju pa bo një të keqën atë ekstrem ato lloj fjalësh nuk thonë as për armikun, ma mirë futja plum ballit se mi thonë ato gjana. Po pra, du me dalë tu, ku është shoqëria, do me thënë ku ishte shoqëria që pas ka dalë shoqëri me Elin, tani ku ishte shoqëria më përpara, si si tha, po si e mëson një njeri ti thode, një nanës një fëmijës të gjana, unë po bëm ma bet, vdek nana që jam tap dhe po të flas realitetin, për atë zot, që si jam të munu me tul, o Allah, më dënoftë mos e qofsha i gjatë për kërvatje. Do me thanë, kur ju di shka këtin e vërteta, e, do me thanë që unë ju kam ram kokë, dakor? Unë ju kam ram kokë ti në të gjithëve. Edhe kam thanë une, se do t'ja ushqi motrat një për njaj. Kush i mbyll ma betet, a kupton, përmenet emrin, edhe këto mbyllim ma betet njëri me tjetrin, unë do t'i bim kokë, se kam qenë dy ditë, kam qenë të punu, me makinë për me shit lek, për me hangër bukë, se ma kush mu. Dakor? Edhe kam nejtja dy ditë pushim, nesër jam pa punë, mas nesër jam pa punë, drejt hanën, unë jam, mi u shkërdhy rob ty në më radhë. Dy ditë. Po e kam fjalën, ku ishte shoqëria e përbashkët kur ty ishe në ditën më të keqe që çdo njeri vetëm të shatës, unë i lexoj komentet të gjithë, edhe unë direkt kam fshi vitet. A ti kur ta kam fshi vitin unë ty? Kur? A më gjonë Ela? A di se ta kam fshi ditën kur kishe kundërshtar shumë njerëz. Thash, po unë pse ti bën barë kësaj për një keq kuptim, për një mesazh që pruke gabim, pse ti bën barë. A di pse ka një sherri me El Parupin? Ha? Nuk e di për. Sepse El Parupi, unë i kam dhe mesazh drejt me këtu, më shkruajte mu gjithë ditën, në fillim, që ka nisë sherri i parë, pas e ka nisë sherret Moza Stërmoza. Sepse atë thoshte postoj Semi në Dubai, me gjithë kushërinë e vet. Gjithë ditën modifikoshin videot Semit e budallishe dhe shpërndaj thoshte. Unë se baja, e kam dhe të regjistrim, që se kam bas njëherë, me urdhrin e atij, se s'beu me urdhra. Unë mërzitem me shaj Semin vet. Unë mërzitem me Alex Bishën e rrasë Alex Bishës edhe kush ti dal para Alex Bishës e shaj dhe ata. Se unë kështu jam. Unë nuk shaj njerëz që që bëjnë këto me urdhra, për shumë, unë s'mo urdhra nga kush. Besa jopi A, tani pranoj urdhra, pret. Tani pranoj urdhra, për shembull, pse? Sepse sharje që unë bana, tha e parupi, tha që ki ka fut Semi, ka fut. Mu me më shkrujt Semi tani, për shembull, me më thanë bëja këtë gjë unë e bëj. Me më shkrujt Alex Visha bëja unë e bëj, sepse unë pa e ba, pa e ba, a kupton, pa mësu kusht, pa ba si gja, po për ty që qajt atje, a mëse kusht mu, apo bëre një koment gabim ti edhe të s'dole ti me thane mëse ki e mëse ai. Ja, di, atëherë më ke pas shoh vetë këtë Nuk shkuptim. bëj une, po pra po s'bëj une me më thonë ki me më thonë ai, kurse tani, a kupton, unë e bëj për shembull, sepse unë më qitën mundohen me më qitë para shqiptarëve, që gjasht ma unë ka fut dikush. Unë pasha Zotin, kam vazhdu të, masi me Edin jam prish, i ka vazhdu t'i dal kundër vet. Dakor, beton të madhin Zot, ka vazhdu t'i dal vet kundër unë, sepse e pash se qa njëri negativ qartë. E di dhe ti Ela, e di dhe tanë shqiptarët e kanë kuptu Elin se kush është. Gjove, po mos dalim nga tema në temë. Atëherë, ku ishte shoqëria e përbashkët, kur në urdhën e El Parupit ti u bullizoj me gjithë fëmijën tanë. Po ta bëj pyetje ty tani unë. E vërtet. Më tha një, dhe më thonë që ashtu tha, ai ndoshta i ka thonë, tha me të sha, po je me të sha në atë mënyrë. Po jo si me sha, i herë as me i thonë hiç me më sha, po atë mënyrë për punë djalit është e të mërshme mor, për zotin. A shumë e rënë ajo. Po ai tha, ai ka shoh fëmijët e tonëve, është vetë tipi. Po si mërë, ai që e pas ka shok, as pas ka mundësi me i thonë, lena më mos ja prej djalin, shajën dhe që elen si el, po mos ja prej djalin, po ma kanë fol çdo ditë para mijëra persona, para 20.000, 30.000 personave, të thanë gjëra të ndyra. Po të shia rop. O Ela, o, ta them i gjë të rosh, Po tash me Unë t'ka ku ishin këto patriot të mi që nuk i thonin mbyllë mos i thuj ato fjalë, si janë tranë ato fjalë. Ku ishin? U fuqin për ditë në live me te, kështu që mu mos më thojnë mu mos hyn me këtë, mos hyn më. Mos hyn me këtë, paktën, a i ki thonë me msha? Ja me më prek fëmijën, se s'kishte faj djali emër, me fol ato lloj gjanash. Djali në spital, djali i smur, me i operum. E vërtet kjo gjë, por tash këta thojnë demek që jo po ai ndoshta mund të ketë thënë me të shoh, po jo me të prek djalin, po aja vetë tipi që i shon ton fëmijët. Po jo tash se përderisa jep urdhër, do të thotë që a kupton, sharje O, Ela. po përgjithësinë. Pavarësisht se kjo thotë që s'kam gisht, po O Ela, tani okej pas ka thënë ai, para mram, kur i the ti qes mesazhet ty, janë video që i kanë pas dy shqiptarët. Ai ne u munu veç me të ulë ty, nuk sa ti oj patriot. Unë për shembull po të zimin i Dibranën tim, po të kemi Dibranën tim me këtu, si që ke ti Elin Priane, po të zihem, ora, më ke pa, a jam zanë me Belën unë, po. a? A më shef duke, unë Belën, a më shef duke shajt? Jo. Unë flasëm, po u tërgu e pa bes, po s'pun të them unë për Belën, Personor ti Klajdi se si degradoj kjo situatë, po kjo të lloj shoresh nuk degradoj kjo situatë, deri ka dash me të kalu ti, o shoqe, e di ti, Leni ato muhabete, me po jo, po ta them se tani leni ato, Në sallon. Kjo situatë degradoj atë shkeq, u lendu me po degradoj pra sepse ti Familje s'ja tona vare nuk kanë Eli, faj që ore, kena hyrë në TikTok. kjo situatë, gjë, kjo situatë o Ela, tani, a do të gjosh pak mos, unë kam fol me Elin, sa mesazhe kam fol me Elin, une, ti nëse e ke një të dashur, s'ma më mendja ati që i ke bo kaq mesazhe, nëse ti e ke një të dashur, sa orë kam fol me Elin une, për ty e për tjetrin e për tjetrin. Si Eli, pirakaj, mas i pirakaj dhe mas i lën ja 10.000 euro bigjos, merr mund telefon. A kupton se s'ja e kush për zëti, se gruaja s'ja hap telefonin mas i le lekët bigjos. Shok s'ja hapin telefonin mas i le lekët bigjos, edhe merrte mu. Unë pesë gjesit i pasha zotin i vdekur në gjumë, se në Amerika dit e këtu a natë, a pesë i mëngjesit. Unë i vdekur në gjumë, e të parupit të qetë hallet me mu, kalon 4.000 kushuriri, kam lënë 10.000 une, shia rëp, na jep, na thuj, po shkëm me një vend marim ato që grevisht dhe fito, Na thuj një numër ti. Masi nuk fitote s'paske fat as ti. Po t'kisha pas fat unë, s'do isha këtu ku jam. Nese, edhe unë me Eli, ty ka dasht me të kalu i herë, si shkre realiza, ti si avare ati, Ne që ato gjana nuk më pëlqejnë, Klajdi se mu kur s'ma ka thonë një fjalë i kaq, i kaq për ashtu si thuti. Okej, atë pyti Nikolini t'ja je single. Okej, atë pyti Nikolini t'ja je single. Okej, një sekond. Ta bëni pyetje, atë pyti Nikolini t'ja je single, se unë kam qenë vetë shpitar pash pasha zotin atë natë ku ka ndodh sherri, për çfarë ndodhi sherri? A? Ti aty ra kot muhabet, ju kop me kot muhabet të burrë, se sa është puna ashtu, për zotin, unë kam, e kam të, më thonje, 2 vjetë sa, 3 vjetë që e kam, 2 vjetë sa, qysh në kohën që nuk e Okej, atë su bë xheloz, okej, ta bëni pyetje. Kush u bë xheloz? U bë, oj ti kur dori italianin, ti kush u bë xheloz atë? Sa kush u bë xheloz atë? Sa pun xheloziet, po nuk e di as unë si degradej situata, se ne ishim shumë mirë të fol, për zotin. Edhe përsa i përket asaj gjëjet, për zotin një kaq nuk ka ka thënë kur, sinqerisht. Me kanë me thënë troç. Se unë kam Po ti mram, tani o Ela, ti të ra ndeshje me fjalët e tua, se mram the po mesazhe si mi ke shumë privat, po s'bëm i nxjerr. Jo, jo, privat po, po, që kena fol që jena të zonë, jo kështu. Jo nga ona kështu si thuti, jo po kështu, jo po ka dosh me të kalu, jo po ka dosh të nga cmu, ja, ja, ato s'janë vërteta. Unë jam njeri sinqert o ti, Klajd, unë i thom tamam si është realiteti. Qa është kështu nuk e thom, me shpif. Po, si Po thashë, po zoti që vetë na s'ka. bën që i thash pse më ofendon kështu. Kishte pas gjë, kishte pas zoti telefon dhe kisha marrë zotin. Dhe me thënë ishin këtë me numra. Po me numra, a? Por, Pas e të të prishme. Unë i kam inat vajza që i kanë cythet me silikon, se kur i shtrëngon për cytësh është si me kap komordar, më shok nuk e ndin dhimbjen fare. Kur i shtrëngon, ora është ajo në Kolumbia, është ajo në ajo bjondet, ma atë bjondet që po ta shit videon. Po. Ka dhe sa dush për cythash, e kupton? Nuk ngjon gjë ajo, dhe me thënë, ajo është robot fare. Kështu thonë që ato që i kanë bo me s'kan ndjeshmërinë cica. A? Nuk ndjen asë, unë po se me shtrëngoj cythe që me qenë të kap, që me qenë të kap i hekër o shok. I shikoj disa vajza kur kapet cythe thot "please", thot, a kupton? Po. Disa vajza thënë "please". Kurse kjo në... A? Ato që i kanë bo me silikon ju ik ndjeshmëria, s'kan më ndjeshmërinë cica, thonë. Kujt i ikë internet, e qyra. Ej, zot, pa të bo qef sot, hajt mirë bo. Katër cop. Ti e bo Don Juan ti. Hajde, Klajdi, hajde, vuj për mozën me vite me rrollë, qetësh katër për mirit. E, zot, e zot, si të ka ardhë jeta. Sa të fu. Po i bojnë për bukuri orti mu duk dhe me kështu. Jo, bëse unë s'kam pas hiq o ju. Follova. E, në gjoni këto, duhet edhe i fragment për me hy të o treshi. 1400 diamanti, për mos me hum një fragment. Ajde se më ka gjujt katër luana njani për me hy të o treshi dhe s'hyra. Se s'nimoni ju heq ju tjerë, ju vësë këtu kot. E, o Klajdi, cila të pëlqej ma shumë, dhe më thënë që, apo s'deshe gjo aty? Ajo që ishte më ngushtë. Sa arritë me dallu aty? Po mirë, ma, Po, e, ato bojnë punë aty. E normal, s'kon si me kanë, sa hynë e dalin aty. Dëgjoni, kam edhe 15 minuta për mos me hum një fragment. O jo, ty të vjen. Ti ki frikë me lon emrin këtu në galerinë teme. Unë mashkuj që kanë frikë me lon emrin në galerinë teme, unë nuk është si konsideroj fort. Se te vajzat e tjera e plotëson galerinë ti dhe emrin aty. Kurse mu, unë më hedh dhurata të ndryshme të kështu të vogla ose kështu që mos me dal emrin në galeri. Pse se ki frikë tjerat, ja për zoren. Nuk ka këtu me pas, unë du këtu mbështetje. Kush je ti, Shkodran? Jo, nuk jam të më burrë të venishi si ka kënë dikur të bo përshëndetje për ditëlindje, se di unë të shaki a demotallti. Me kënë me profil vërtet, që po më thu që ke ditëlindje, po të bëj urime. Po ti falso aty, ti të zë me tallë bëthën, a? Në herë treshin. Po t'ju bëj baxhellën, bukur. Se më shohën ti më bobi që po të baxhellë, o po ndjekë. Hm? Por, zotit doli nga njerit ma thujnë në fytyrë mu baxhellë. Mos më shkruani si legena me profile falso. Se ma keni shpif. Se më dukeni aq lepuj, aq zhulaç, aq të marum sa për jashtë. Al Capone, grazie. Al Capone, non voglio perdere un fragmento, mi aiuti tu? Edhe kështu e lës pyet mesazh. Edhe kështu e lës pyet O gjë Të gjithë vërtet. e o Klajdi, lutem Po tash, po them që unë do të për mujë.